Allahun e falemdrojmë, falemdrojmë që i takon madhnisë Allahut. Allahun e falemdrojmë dhe prej ti falje dhe ndimë kërkojmë dhe vazhdimisht e lusim Zotin e madhë që Allahut në kaplan me rahmetin e ti dhe të në falë gjënaat, ja Rabbel Alemin. Allahu meriton të madhnohet, Allahu meriton të lutemi vazhdimisht për krejt nevoja që ka njëriu, dhe me lutjen tënde ti ndaj madhnisë Allahut e dëshmon qelsin e lumturies, ajo është qelsin e besimit në njohshmëri të Allahut. Ai që i lutet një Allahut ka besuar një Zot. Dhe lutja ndaj madhnisë Allahut është dëshmi e besimit që ti beson Zotin e madh. Prandaj Allahun e falenderojmë që Allahu na ka mundsuar neve që na vetë Zotin e lutmi dhe kërkan tjetër. Nuk kërkojmë lutje prej askujt tjetër as me nfat, veç prej Zotit se Allahu është qadirun ala dhalik, Allahu është i gjithmonshëm për çdo nevojë që ki ti. Pastaj çojmë salavate dhe selam e pejgamberit alayhis salam, familjes tij, shokëve të tij dhe gjithë atyre që ndjekin rrugën islamit deri në ditën e kiametit. Të nderuar xhamat, vazhdimisht ne ndëgjojmë ligjërata që kohë pas kohë ajetet për namazin përsëriten shumë herë për shkak vlerës që ka, për istikfarin, për shkak se Allahu e din që na i na gjynaqar, Allahu përmend istikfarin shumë Kur'an. Por Allahu përmend edhe një prej adhurimeve shumë të veçanta që është truni i ibadeteve. Cila është ajo? Ajo është e rikthimi jot me lutë vetëm Zotin, lutja ose duaja. Sot du të flasë disa veçuri edhe disa sharte, pse neves në banë sëher duat kabur? Pse hoqë bashkë sot dush me folë ti për duat në Ramazan? A banë me lutë Zotin, mi thonë, o Zot, banë o milioner. A ka kësi pytje? Ka qyshja. O Zot, ma banë nasip një filankerin me pas, një palat me pas. E ashtu me rafë. Lutje konkrete. Edhe cilët janë privilegjet e lutjes së besimtarit, cili do të më kanë qëllimi më i lartë në lutje besimtari ndaj madhnisë Allahut subhanahu wa taala. Prandaj sot e kam zgjedhë këtë temë dhe do të mundohemi së bashku ta zbërthejmë në këtë muaj të Ramazanit ku pranohen lutjet shumë. Në Ramazan, edhe disa nga ulemaja kanë thënë se Ramazani është bahçe e lutjeve. E kur t'hish mba që kish shka mas, t'u li farë fryte kish, shka t'mujsh më ledhë, shka t'ha atë merë. Edhe njerëzit kanë nevoja të ndryshëm, në Ramazan është baqja e mirë, me vjelë, me marpi, me kërku prej Zotit, shka t'kish nevoj. Ti ki nevoj për odzim e lutë Zotin për odzim. Ti ki nevoj për shërim e lutë Zotin për shërim. Ti ki nevoj të lashe me vladin e lutë Allahin për e vlad të to. Ti keti ki me gruën se në mirë është vesh, lutë marë Zotin se Allah e drejton edhe gruën. Po ti ki telashe e borgji, Allah i ta rregullon atë punë. A ka dikush për neve telashe që nuk kemi? Atëre, Allahut ka kriju me nevoj që ne me pas nevoj për Zotin, me lut, me kontinuitet vazhdushum. A dini qka? Allahu për të thirë ty dhe mu dhe për thotë, ve kala rabbukum, u do uni, es te gjiblekum. Thirë mu, Allahu jatë për thotë, ve kala rabbukum. Allah një është, u do uni, thirë mu, lutë mu mu. Estejib lekum, ka garantu Allahu, ka premtu se estejib lekum, unë të përgjigj në ty. Nëse ti i lutesh Zotit me bindje, në formën që na ka mësu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, Allahu ty të përgjigjet. Wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Mas ajetet e Ramazanit Allahu thot minha, wa idha sa'alaka ibadi, e kur të robi vet për mu interesohet për mu, thuj fe inni karib, unë jam shumë afer. O i dha selek e i badi anni fe inni karib, u gjibu da'vët e da i dha da'an. I përgjigjëm atina që kam thirë mu, Allah i ka qefti me thirë Allah. E Ramazani ko ka ba që e lutjeve, është mundësi e artë që ne mi kërku nevojat tona, dëshirat tona, qefet tona, kërkesat tona ndaj ati qka nuk i paksohet kur gjamë. O hoqë, për na Allah i ti lutëmi, a mërzitet Allah i pi lutjeve tona, insani mërzitet.
Insanit, sa ma shumë ta lutsh, sa ma shumë ti lipsh njerit, qaq ma shumë hidhnohet edhe hikpi njerit. Allahit, sa ma shumë ti lutsh, Allahit qaq ma afër teja është. Edhe njëherë, me lut krijesën njerion, njeriu hik, ami 500 dinar, ami 500 dinar, ama jep këta, ama ndrejt këta, ama hik lodhët, pse njeriu është i kufizum në mundësin e ti. Allahu ka qefti me trokit në derën e ti, me lut Zotin e madhë. Edhe e përmenëm prej shtyllave të adhurimit është që ti e beson në Zotin e madhë duhet sa ma shumë me lut. A ka dikush ma shumë se pejgamberi që e ka lut Allahun Azza wa Jalla? Nuk ka. Mësë shumë ti që e ka lut Allahun është Muhammedi sallallahu aleyhi wa sallam. Përëndaj, transmiton Enesi radiallahu anhu dhe përstartojnë mësë këtën dhe dy ajeteve që Allahu për në thirë neve me lut Zotin dhe për thëtë Allahi se unë jam afer. Atër tja, e ki këtë bindje se Allah është afër teje dhe të përgjigjet. A je dhe dishëm se Allah për të lutë Zotin, se Allah të përgjigjet për nevojën tua? Ku është bindja jote? Sa heri lutësh ministrit, kryetarit, shefit, dikujna zenginit, atina, tjetrit? U mitëm të i lutë krijesat. A mas pak të i lusëmi Allahun. Me lutë Allahun ashtu si që meriton gjendja umetit, nuk do t'ishtë në këtë gjendje, që njerëzit nënçmohen para njerëzve, a nuk për ulen para madhnisë Allahut. Ti e musliman, ki krenari, ki fe, ulesh edhe e lutë, dikan shka s'ka hiq fe, për një nevoj tonë të dynjas. A nuk i për ulesh ati që ka meriton Allahut. Ashtë një, Allahut, lutë. Allah i ti qelë dyrt e bënd të pamundërën për ty, me lutje, me lutje të bëhen të pamundurat. Qysh bëhot të pamundurat? Qele deti i për Musajn a.s. Ftofët zjarëmi për Ibrahimin a.s. Me lutje del prej peshkut balenës Junuzi a.s. Edhe lufta e Bedrit fitohet edhe kitë muslimant. Me lutje. E atëherë kanë thonë disa nga ulemaja, truni i badeteve, truni i badeteve është duaja. Pse? Se kjo të qonë me ditë ka e të shku. Pa trunë së në orientohësh. Atë nëse lutja jote, truni jote ju ka drejtu Allahut, ti nuk je i humbër, nuk je i falimentum, ti je fitimtar, vazhdimisht. Hoxh, çka na ka mësuar pejgamberi alayhis salam? Cilën e ka bërë prej duave të shumta, më të shumti? A ka bërë duave që, o Allah, çom në xhenet? Pejgamberi alayhis salam? Ka shumë me mija hadithe të lutjeve të pejgamberit. Enesi radiallahu anhu transmeton, ekthero duaj në nëbije sallallahu aleyhi ve sellem, duaja prej duave të shpeshta që e ka përmen për nga meri a.s. është, a Rabbena atina fi dynja hasena wa fil akhirati hasena të nëvëkina adha bennar. Qka është manaja? Këti dina. O Allah, në ajna dynjas, në s'kena arpi qilit, në dynjaj, pi dhejot jemi të kryu, njeri u tabjati nësanit e dënë dynjan. Në kam su dhe ka thonë, o Allah, në e për të mirat e dynjas, dhe nuk o haram me lipi të mirave të dynjas. Pejgamberi alayhis salam që nështë mësë pak ti ka pas për dynjas, s'ka pas luksos, ka vdek i varkur, ka vdek borxhli, për ka thonë Zotit të Rabbena atina fi dynja. Ty dhe mu më në mësu, se na nuk jena krishter, mi dhënë vetëm shpirti të rëndësi. As jahudive që dynjas, për jemi që ka i bëjmë grumbullimin, Rabbena atina fi dynja hasen. O Allah, na jep të mirat e dynjas, dhe na jep të mirat e ahiretit, dhe na ruaj nga zjarmi gjehenemit. Kjo është fitoria më e madhe. Të mirat e dynjas, të mirat e ahiretit, edhe na mbroj nga zjarmi i xhehenemit. Shpesh herë njerëzit, o, s'du kur gjatë për dynjas, veç ahiretin. Jo, du edhe dynjan edhe ahiretin. Por mos e harro ahiretin duke vrapu mas dynjas. Mshele dyqanin kur ti rezani gjumas. Se ti, atër jetë urrejt, nëse e don ahiretin, në kod gjumas e ki haram qatë pjesë të dynjas me fitu. Vë i dhara au tijara, au lehvenin faddu i lejha, vë të rëkuke ka ima, kul ma indallahi khairu min al-lahwi wa min at-tijara wallahu khairu ar-raziqin. Allah është furnizues në momentin e trek e xumas e le usas, në momentin e namazit e le usas. Prandaj hadithi Resulullah që transmeton Enes ibn Maliku na tregon neve se ne duhet me lut Allahun, më na dhon të mirat e dynjas, se Allah e din që ti ke nevojë për të mirën e dynjas. Allah e din që ti ke nevojë, atë lutet që Allah i të shton të mirat në dynjas. Edhe lutë Allahun t'i jep të mira të ahiretit, edhe fitoria më e madhe o Allah na ruaj nga zjarmi i xhehenemit. Hadithi tjetër tregon pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ela adullukum ma yunjikum min aduwikum. Kush e ruajti pejgamberin pe Abu Xhelit?
E Musaj, kaq i Firaunit, e luti duaja e sinqert. Fitoria nuk mund me ardhë pa dua dhe të sinqert. Prandaj ka thënë Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, a dëshironi t'ju tregoj se çka ju shpëton juve prej armikut? Kit njerëzit tutën, ti ki mall tutësh pi hajdukit, pi armikut, pi hasmit. Atëre duaja jote me bindjen Zot të ruan ty prej armikut. Në vazhdim, thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, në vazhdim të njëjtit hadith, thot a doni t'ju shtohet juve risku? Wa tad'un Allah, e pastaj ta lutni Allahun kur? A ka caktuar moment lejlen wa nahara? Namazin e fal sabah drejk i çini akşam yatsi. Ramazan 30 ditë. Mu lut hoç open çeleki. Ditën natën, ama mu lut natën nuk është në kurse nisoj sikur ditën. Mu lut në Ramazan nuk është sikur jashtë Ramazanit. Mu lut në iftar nuk është sikur jashtë iftarit në darkë me mu lut. Mu lut në syfyr në pjesën e tretë natës nuk është nisoj. Mu lut në Qabe nuk është nisoj. Mu lut në Tavaf nuk është nisoj. Mu lut në Arafat nuk është nisoj. Mu lut me Sezanit dhe Kametit nuk është nisoj. Këto janë momente qaste të arta për me lut Zotin dhe vende të privilegjuar që na ka mësuar pejgamberi alayhiselam. Nëse doni të jeni të mbrojtur nga armiku dhe Allahu t'ja ushton riskun, atëherë thot kërkoni lutën e Zotit ditën dhe natën. Edhe përfundon hadithi pejgamberit, fa inna du'a silahul mu'min, se arma të Rasulullah e sa më e mirë e robit, arma më e mirë e robit për më mbrojt është duaja. Prandaj nevoja tash tona çdo në xhami, pa dhe ma xhan, janë të ndryshëm. Dikush ka nevojë për ilaç, dikush ka nevojë për shërim, dikush ka nevojë për pasuri, dikush ka nevojë për shtëpi, dikush ka nevojë për më martu. Nevoja tona janë të ndryshëm, dikush e ka djalin në burg, dikush e ka djalin në gurbet. E lutë Zotin nevojën që ka. Pse na të përmenë Ramazanin dhe lutjen? Ud'u Allah wa antum muqinun bil ijabe. Lutni Allahun të bindur, se Allah është i gjithmundshëm dhe Allahu të përgjigjet. Nëse ti e ban zemrën, ja ban teslim Allahun dhe gjuhën tënde e lidh me zemër në lutjen e sinqertë, Allahu nuk e kthen duan bosh. Lutja, kanë thënë disa nga ulemat, është ajo çka e pushon brenga telashët. A dini sa njerëz ato kiçka nuk janë në xhami, që nuk falen, ato janë smuc, ato slutën. Ti që ke ardhur në xhami edhe në duaj, edhe namazi, ato është lutje. I tham parë se çfarë dua që e ka bëu pejgamberi në secili namaz, thonë Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina. Vesh ne kemi një privilegj. Ne thonë edhe jashtë xhamisë edhe brenda xhamisë. A dikush se thot as jashtë xhamisë as brenda xhamisë? E po mirë hoqë, ta është një detalje që nga të ndalë. Allah i ta ka mundësu, ti dhe unë jena me agjerim. Një, jenë mujtë Ramazanit, dë, jenë gjami, tre, jenë mrena namazit, katër, jeti thonë Allah, të rabbe me atina, fit dy një hasen, vë fil akheret, hasen, vë kina dhe bëndë. A nuk ka privilegjë kjo? A dini për që jetë tonë dikur 70 vjetë, zdi me bo këtë dua, se din këtë dua, Allah zinë. Allah i ty dhe muna ka bërë rëzk. Kur sot Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati. Pse sa Allah e ka bën rob të robërve, nuk e ka bën rob të Allahut. E kush bëhet rob i Allahut me lutje, atëherë Allahu e ngriti dhe ja pranon duat e tij. Prandaj ky Ramazan është baçë e lutjeve që ne duhet me lut Zotin shumë në format dhe nevojat secili që i ka të veta. Prandaj jeta është luftë dhe është përpjekje. Nuk ka sen që e fiton luftën dhe sfidon se sa duaja në Allahun subhanahu wa ta'ala. E dua o silahul momin, si që tham në hadithin tjetër, thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, se duaja është prej armës më e fortë që e mbron besimtari. Ai që kërkon udhëzim, Allah i jep. Ai që kërkon shërim, Allah i jep. Ai që kërkon bereqet, Allah i jep. Prandaj momenti më i volitshëm i lutjes është në Ramazan. Dhe do t'i përmenim në vazhdim, inshallah, momente se kur pranohen lutjet që duhet besimtari mës me hum atë shans. Lutjet tona në Ramazan rëtlohen, e përmenim thashnejna me agjerim, jemi në Ramazan, natën bëjmë dua, ditën bëjmë dua, dhe me shpresë të madhe se Allahu Azogje ka me pranu duan. Por, prej kitë këtojnve, neve në bandë veçante dhe një gjatë tjetër. Cila? Da'watu sa'im mustajab. Thot Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, duaja e agjerusit pranohet.
Ka garantu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Masi ti e ke lënë këtë punë, e ke lënë ushqimin, hajën, pijen, në çajin tan, je kufizuar, i disiplinuar, Allahu subhanahu wa taala ta pranon duan. Dhe ka thënë: "Da'watul sa'imi mustajab." Duaja e atij që agjeron, Allahu e pranon. Allahu i pranon lutjet tona. Duaja e ban të fort, dobtin e ban të fort. Qysh be hoç? Po i ka bën 317 musliman, më të fort se 950 musliman. Duaja ta forcon zemrën. Edhe kjo duhet me bë, këtë dua duhet me bë. Ja mu thabbit al-qulub, thabbit qalbi ala dinik. Ç'kjo është insistimi më i madh i muslimanit. Pin dobt, forcohesh me iman. Prandaj, duaja e ban të fortin, e ban dobtin të fort. E ban ai çka me iman dobt e forcon. Po e ban edhe fukarane, Allahu me dua zengin. Por vallaj, hoç, kam frik, kam panik, kam stres, kam breng. Kusht i he këto? Duaja. Po lufta në Ukrainë, po Covidi, po smundja, po fukaralloki, po tepse ajo, a ndortan është, Allah i ndortan e ta kalan? Sta kalan, Allah i ndortan e. Këtë jo ndort Zotit. Lutja e ban njeriu në fort, e forcon me çka? Me iman, e forcon me mend. Se njeriu ka përgjësi deri sa ka mend. Amo njeriu bëhet budall kanë erë çmendët për shkak se harron me lut Zotin. E prandaj forcimi i zemrës e pastaj forcimi i mendjes me lutje, atëherë lut Zotin o Zot, jepëm edhe bereqet, jepëm edhe pushtet, jepëm edhe fuqi që të jam në rrugën e Zotit dhe në rrugën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Prandaj këtë muaj Ramazanit duhet me lut Allahun që Allahu më na bë, më na forcon fe, më na forcon mend shumë që mendja jonë me funksionu për Allahun dhe për sunetin e pejgamberit alayhis salam dhe më kon çelësa të hajrit dhe mshelësa të sherrit. Duaja është vendstrehimi më i miri besimtarit, ku njeriu e gjen veten në momentet ato në shpellë që hynën, kanë lutën Zotin. Prandaj ti në momentin më të vështirë kur kushtrohesh, kanë lut Allahun azhaxhe. Prandaj vendstrehimi i ibadetit që nuk duhet namaz fal në kohë të caktuar. Agjërimi thash 30 ditë, haxhi një herë një, dua nuk ka nevoj pa tjetër më kanë me abdes. Edhe ditën, edhe natën, edhe në rrugë, edhe në gjami, edhe në shpe, edhe në kerë, edhe ka të shkojsh, e lutë Allahun subhanahu wa ta'ala. Cilët janë format, cilët janë që Allahun më t'i bo doa të kabul. A në kalzon, dikush, neve, për shemo, qysh me mri, po kam qëtë me lutë Zotin, s'po di qysh me lutë Allahun azhaxhe. Hodur kalbi kefi dua, kushti për më të bo doa në kabul Allahi. Para se me lutë Zotin me gjumë, zemra jote nuk do të më kanë gafil. E shpërqendrume, i thojnë. Jo dëmbel, për ta zemra, guha që tërkon, zemra kitë që tërkon, mendja kritë që tërkon. Por zemra dhe mendja dhe gjuha mu kanë truqë. Kur ta lutë që Allahon, sa i kujdes që mje kur ta bajsh një lutje për punësim ministri. E thirë dikan ta të ledis mirë lutje, e veshesh, e drejtosh, se kemi shku para një njerit, kur kujnë hiqë. Edhe atë formën ju lutëm, zotnin, atë. Allahu tani e ti luti, Allah e ti thu i jakë në abud, u i jakë në stajin. Dush, zemra jote, mrena mu kanë. I hdina sërata në mustekim, dua e madhe, o Allah në udhëzo, nëse je udhëzo, më zdubin që të rësen. Dua e madhe, Rabbena atina fi dunja hasene, vë filahirët hasene, vë këna dhe benar. Zemra jote tjetë në dua, jo gjunha jote, jo rutin të kish. Sa herë kemi ledzu, na që të nësot, Rabbena atina, fi dunja dhe na ka kujtu gjenneti dhe gjenemi. Hajde. A i nëmi kanë namaz sot, a i falem Rabbena atina, sa herë na ka kujtu gjenneti dhe gjenemi. Atëherë lutja jote, mës tjetë me gjunë, tjetë me zemër. E prandaj, prej shenjave që Allah e pranën lutjen, zemra jote du të më kanë prezent në dua. E dyta, paraqitja e lutjes mu kanë në formën për ulse. Jo me kusht me kur zuti Zotin, o Allah si dush prana e si mës dush mës e prana. Po me turp, po me shpres të madhe, o Zot, ti a i shka mu të zonë, ti a i shka mje përreqet, o Allah, unë s'kam rrugdalje, veç ti a i shka i plëtson kërkesat e mija dhe nevojat e mija. O Allah, unë jam të të lip, atë shka ti ma jep më të mirën, se ndështë unë të lipi diçka po gabim të jam. A ndodhë kjo hoqë? Ndodhë. Përndaj, muslimani du të me bo dua, kur të lutë diçka, mës me insistu, me një sen. Për shembull, nëse unë e tham, o Zot, se dy lloje duaje pranohet, njëna është tiptila, tjetra është shpërblim. O Allah, ma ban nasit me hi në shtetë më punë, edhe unë e hi në nesër, edhe bana shërptor që i baj zullum njerëzimit. Kjo dua, Allah o am këndëru, am ka sprovu?
Unë nesër bëna hinë në punë, policë, dhe i bajt zullum me pendrek, në vend që me majtë terenin, i bajt zullum muslimanëve. Deri gjejmë konë në gjami, sot s'jam në gjami. O Allah, jepëm shumë pare, shumë bereqet. Deri sa më konë fukara, i më konë në gjami. Si më bazë në gjenë, e këmë harru Allahin dhe për nga merin, e këmë harru gjamiën. Allahi atë ka ndëru me pasëri, atë ka dënu me pasëri. Ta ka dhënë atë që ka e kelip malin, ta ka marrat më të shtrejtën se ti se ke dashtë. Prandaj muslimani duhet me luhë, hoxha, kina i shembull, po. Një grua pas ka insistu 300.000 real, 300.000 real bëjnë 80.000 dolar. O, zot, qaqë, më dy. Së pëdu me zgatë shumë. Ndo shta shërë është kjo. Edhe kësaj kjo ka mendu se a hajrë 300.000 që ju ka fiksu në krye. Por që Allah e së provon me evlatë. Dhe duhet me pagu gjakon e evladit me 300.000 rial. Cila më i mirë, pare me pasa evladin me gjakin, dijen, ka pagu dijen. Prandaj, muslimani nuk ban, nëse është hajro Allah të caktoje këtë punë, nëse so, nështë anë e kiberlia më i madhë bana nesër. Prandaj, për zgjedhja e kërkesave, më i mira lutje vështë, lutje që ka i ka po për nga meri, sallallahu alaihi wasallam. Se mendja jote është shumë e kufizume, e vogël është. Ndoshta ti edhe s'di shka me lyp i Zotit. Ti edhe që ruditesh edhe mi lyp, që ata s'di mi lyp, dush me ditë mi lyp shumë Allahit. S'ban pak Allahit mi lyp. Allahit shumë du të mi lyp. Por mi lyp ashtu që nga kam su, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. E treta, ban dua, formën që na çon të duaja me ban, ban dua të mirë, për atë që është më i mirë për dynjan dhe ahiretin tanë. Dhe tanë, njën është ibtila, qetra është ihtiram, respekt që Allah u donë më të nderu ty dhe mu dhe gjithë muslimant. Prandaj, djali ima Mahmedit, rahimahullahu ta'ala, një ditë për i ditëve, e ndëgjën ima Mahmedit dhe i qënë durë, thotë, o Allah, shto ma sabrin. Zakonisht, kur ti thotë dikush, o Allah, shto ma sabrin, ka nëj musibet, ka nëj fatkeci të madhe. E karshin fatkecijës, qka është, aja qka e mbrorë është sabri, Allah i nashtovë sabrin. Ima Mahmedit thabë, djalit vetë mësi, tu i Zotit kështu. Po çka tha? Lutë Zotin më të lehtën. Se kur thuaj sabrin ti e tuli bela. Allahumma afini fi bedeni. O Allah. Allahumma afini fi dunya wal akhirah. O Allah, jepëm mirçenje, jepëm mirësi në dunjë dhe në ahiret. Tha, lutë Zotin këtë formë. Kështu na ka mësuar pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Allahumma inni as'aluka al-afiya fi dunya wal akhirah. Tha, jo, mos thuaj kështu. Thuaj, o Allah, jepëm mirqenje, rahatlëk, komoditet, mirësi, në dy njën dhe në herat. Kjo është e gjonë. E të na Allahot në mirqenje, eseluke, e afje, fytë dy njën, në dy njën tjepë mira. Ate tjepë malë, tjepë kërë, tjepë shpit, tjepë kitë mira. Mëse kur zë, duan tënde. Edhe e dyta, mëse anë shkala, ndesh e pranon, ndesh se pranon. Se Allahot s'ta pranon me dyshim. Po, me bindje, edhe e dyta me qenë sa me e gjonë, edhe sa me e lartë, që Allah azza wa jalla më ta pranu ty duan. Rasti Musait alayhis salam. E bani hiki pi Firaunit fukara i vetëm i ndihmoi vajzave të Shuajbit. E kemi treguar 100 herë. Po çka ishte shkaku, sebepi që Allah i dha shumë më të mira? As parë s'kish. As adresë ku më shku s'kish, as shtëpi kish hiki pi Firaunit. Vesh një punë të mirë bani. Amë nuk priti mi thon bija të Shuajbit, Allah i shpërbleft. Se nuk e priti shpërblimin pi bijave të Shuajbit. E priti shpërblimin pi ati nal. Edhe ku o hëngjë nër një drunë, thëtë Allah azza wa jalla. Dhe kale, Rabbi inni lima anzalta ileje min khairin fatir. E tregoj për ulljen, o Allah, shka të më dhanë shtimën kam nevoj. Si tha Allahit, o Allah e për më grua, as shpi. Edhe kjo është dobija e Musait a.s. Allah në Kur'an për përmen. Mas mija viteve na hanë gjamije përmen me rastin e Musait. Pse e bani punën e miraj. Indimoj bijave e qoj atë rasën e gurzve, i dha dhenve uj, nuk priti mi thonë falinderi, u këthy, u ullë në njërë drunë, kujna ju drejtu? Akraba jo, ngurbet jo, dhe, e luti Zotin. Tha Allah, unë jem ullë, e ti qka të më dhash unë kam nevoj, qka të më dhash ti unë kam nevoj për ndimën të ndër. Allahu ja qeli tre rrugët. E para, e bani dhëndër, një prej bijave e mërtoj. E dyta gjithë punësim 8 vjetë me marveshje plus 8. Edhe e treta gjithë strehen, shpi. E ratlëki njeri u të në dynjot qka, pi dynjot, pi sebebeve dynjot, që shka dash pejga meni, një qahin e ka dash, vëtën në luasi, edhe eksistencë.
Shefa, me një pun, Allah Azza wa Jall dua një pranoj. Prej duave të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe përfundojmë sot. Hoç, cila është më e preferuara? E para, ja muqallib al-qulub thabbit qulubana ala ta'atik. Atçka e përmendëm fillim Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Kjo është duaja shumë e preferuara, se përmbledh mirësitë e dynjas dhe të ahiretit dhe fitoren më të madhe në xhenet Allahu nasip na vot. E dyta, ja muqallib al-qulub, zemrat mashtrohen. E jenja jotja. Ska zemrë me thonë unë jam stabil. Rëtlon zemrë. E mas i ka po dua për nga meri për zemrën më të fort dhe më stabil që e ka lidhë me Zotin, ka thonë jam u kalli bel kulub, në kam suneve. Ka thonë o ti i cili rëtlon zemrët. Rëtloj e zemrën në hak, në dëvërtet, në udhëzim. Forca e zemrën ton hak. Edhe ne lusim Allahum në Ramazan, me agjerim, në gjami, e lusim Allahum që Allahum mës të divjon zemrët tona po t'jen në rrugën e sirat të mustaqimit. E dyta, Allahumma inna nes'aluka tawbatan qabla al-maut. Në Ramazan, sidomos duhet me lut Allahun, o Allah, na ban nasib tawban para vdekjes. Pse para vdekjes? Pasha Allahun, ai çka ban tawbe para vdekjes shkon në xhenet. Pse na të bën këtë dua? Se Allahi tawban në moment vdekjes nuk ja ban të dashur veç atij çka e don. Ja don më dashur Allahi. Ti që e lut Zotin, atër lutë e Zotin për që këtë ibadet, zubë dhe kajmak, që nuk ka mundësi më rinjallëti nëse nuk e bërë tëvbe me shku në gjennet. E Allaho, prej duave të Rasulullahit a.s. tëvbeten kablel mëvët. O Allah, ma ban nasip tëvben para vdekjes. Edhe e funit, Allaho me inna nëse lukë lëgjenne vë na inna ha, vë na udhë bëkimin e nërë. O Allah, treher, kush bandë këtë lutje, treher. O Allah, prej te e kërkojmë gjennetin dhe mirësit e sajna, edhe në ruaj nga zjarëmi gjehenemit. Atërë, qka të gjehenemi? O Zotë, unë e se du këtë njeri, se kësë për mdojnë, mua së në se du. Gjenetin dërmjecon, kuptim të hadithit, të të ky, për më kërkon mu dhe unë po kam qef më kam pjesë e ti. E prandaj, kjo është fitorja maj madhe. Startum me dua, përfundum me gjenet. Atërë, kush do me shku në gjenet, lutë Zotin. Allahu nasip në bavë gjenetin neve dhe gjithë muslimatë. E lusim Allahun e madh që Allahu këtë Ramazan ta ban shkak për ndryshim që ne t'i afrohemi mëshirës Allahu subhanahu wa taala, edhe mendja jon, zemra jon t'i dedikohet vetëm madhnisë Allahut, t'jemi më të përkushtuar duke madhruar Allahun dhe dalim fitimtar pikë këtij muaji Ramazanit. E lus Allahun që mu dhe juve dhe familjet e tona gjitha, Allahu t'i udhëzon në rrugën e drejtë. Allahu çdo brenj, çdo telashe që kemi Allahu ta largon. E lusim Zotin që zemrat tona t'i lidh për Kur'an dhe Sunnet dhe të na ringjallë me fjalën la ilaha illallah muhammedur rasulullah. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum wa akhiru dawana alhamdulillahi rabbil alamin.